e vëshimeve. Çka po ndodh në vlerësimin tuaj? Po shë, shirat e rëmbyshme dhe shtërgata ka pasur do të ketë edhe në të ardhmen, edhe kur ketë parasysh se do thotë kemi të bëjmë tani edhe me ndryshimet klimatike të cilat gjithashtu do ta vështërsojnë jetën e sidomos të dy ekstremet, që gjatë verës të ketë thasirat e mëdhore, ndërsa gjatë muajve të pranverës edhe të vishit ketë rreshtje të mëdha shiut, është e pritshme që të ketë edhe vërshimi. Dhe kjo është një fenomen natyror të cilin ne do thotë si qytetarë, si njerëz, duhet të punojmë që ta menaxhojmë ashtu që dëmet janë sa më të vogla. Në rastin konkret, jo vetëm në PEI, po fatkeqësisht edhe në komunat e tjera, pritet me ndodhë edhe në komunat e tjera që ende s'ka ndodhur. Faktori njeriu është ai i cili do thotë ndikon në zbutjen apo më thon më thjesht në disiplinimin e ujit kur këto fatkeqësi ndodhin. Dhe ajo çka është më e keqe, do thotë neve fatkeqësisht nuk jemi duke bërë mjaftueshëm. Si fenomen, është fenomen gjithë përfshirës, prandaj kërkon edhe gjithë përfshirjen, duke filluar nga qytetari i thjesht, pushteti lokal, por edhe pushteti qendror, do të gjithë ta bashkarisht duhet të merren me këtë çështje në mënyrë që dëmet jenë sa më të vogla dhe të përballueshme. Do të kthehemi sigurisht specifikisht secilës prej rekomandimeve që japin ekspertët, por sigurisht e kemi edhe nën kryetarin për të pyetur se cila do të mund të jetë dinamika ndoshta e krijimit të një situate më të përshtatshme për menaxhimin e ujrave dhe menaxhimin e vërshimeve eventuale në komunën e Pesë. Nën kryetar e përmendet që ka pasur dëme edhe në zona tjera. Cili është pra nuk po e kontestojmë humbjen e jetës, sepse ajo pra është gjëja më e rëndë që ka mundur të ndodhë qytetit Pesë, por me qenë se pra jemi në situatën si në jemi, të flasim pak edhe për dëme që janë shkaktuar në zona tjera, në lagje tjera të Pesë, cila është në përgjësi situata dhe a kanë arritur, sepse ne i pamë edhe këtu qytetarë thuaj se kanë marrë një